Dimitër Paskoll, se i njohur si Mitrush Kuteli, është poet dhe shkrimtar shumë i njohur. Familja Mitrush Kuteli, të rjedh nga fisi shqiptar Kuteli, ishte përngulur në Mokër e pastaj në Pogradec, nga qyteti Artës, në fillim të shekullit të 19, për shkak të mizorive të Alipasht e Pelenës. Shkollën fillore e kreu në Pogradec në vitin 1919. Në vitin 1926, 19 vjeçari Kuteli ishte një nga themeluesit dhe drejtuesit e shoqërisë nxënësve shqiptar të Selanikut, ku merrnin pjesë të rinj nga të gjitha shkollat e qytetit. Shoqëria u quajt Konstantin Kristoforidi, siç propozoi Dimitri. Nga viti 1924, kishte filluar të botonte në shtypin shqiptar të jashtëm tek Shqipëria e Re dhe Kosova që dilin në Konstancë të Rumanisë. Shkrimet e tij flisnin për Adheun, për ngjarjet e vitit 24, vajtonin vrasjen e Gurakuqit e të Bajram Curit. Në këto vite, Kuteli botoi dhe artikujt e parë në fushën e kritikës letrare, vlerësime, përshtypje, analiza, të dhëna për autore vepra. Por pjesa më e madhe e shkrimeve i kushtoheshin monedhës, çështjes agrare dhe problemeve ekonomike. Studioi ngjarjet e së kaluarës në fushën e financave dhe kritikoi Bankën Kombëtare të Shqipërisë, duke faktuar spekulimet e saj në dëm të ekonomisë së vendit. Ndër këto shkrime, Kuteli përmend më pas kriza e koronës dhe Banka Kombëtare, që u botua si kryartikull në vitin 1928 në gazetën Telegraf. Po atë vit, shteti shqiptar i refuzoi kërkesën për bursë që të vazhdonte studimet e larta në Paris, ndonse shkollën e mesme mbaroi shkëlqyeshëm, duke kaluar dy klaset e fundit në një vit. Mitrush Kuteli vdiq në vitin 1967 në Tiranë.